Përshëndetje. Sot në lëndën e abetares kemi temën prezantim dhe punim i shkronjës dz të shtypit abetare faqe 92. Rezultatet e të nxënit. Sot do të shqiptoni sakt të tingullin dz. Do të gjeni fjalë me këtë shkronjë. Do të përshkruani me fjalët tuaja figurën qendrore. Do të lexoni rrjedhshëm dhe me intonacion vjershën. Do t'i përgjigjeni saktë pyetjeve të vjershës në tekst. Z e madhe e shtypit, z e vogël e shtypit. Shikojmë disa foto të cilat përmbajnë shkronjën z. Xixëllonja, xixa, nxënësi. Ndajmë në rrokje fjalët xixëllonja dhe nxënësi. Kujtojmë, ndarja në rrokje bëhet në bazë të zanoreve që ka fjala. Fjala xixëllonja ka 4 zanore: i, ë, o dhe a. Rrokjet janë xi, cë, llo, nja. Pra, kjo fjalë ka 4 rrokje. Fjala nxënësi ka 3 zanore: 2 ë dhe 1 i. Rrokjet janë nxë, në, si. Kjo fjalë ka 3 rrokje. Hapim abetaren në faqen 92. Z e madhe e shtypit, z e vogël e shtypit, xixëllonja. Shikojmë foto në tekst. Çfarë shikojmë? Disa fëmijë të cilët po vrapojnë për të kapur xixëllonja. Xixëllonjat dalin në stinën e verës natën. Lexojmë vjershën. Xixa, xixa, si shkëndija, terri tokën kur mbulon. Me fener në shpinën ndezur, xixëllonja xixëllon. Sa gëzohen vogëlushët, pas xixëllonjës vrapojnë. Ndonjërën prej tyre kapin, për në shtëpi nxitojnë. Shikojmë figurat. Çfarë shikojmë në foton e parë? Do të shkruajmë fjalën poshtë. Nxënësi. Xixa, xixëllonja. Më poshtë kemi pyetjet. Duke u nisur nga versha që lexuam, do t'i përgjigjemi pyetjeve. Si duken xixëllonjat në verë? A ke kapur ndonjëherë xixëllonja? Këto përgjigje do t'mi sillni në grupin tonë në WhatsApp me audio. Xixëllonjat duken të bukura sepse kanë dritë të veçantë, duken si xixa të vogla, vinë në tufa tufa apo ngjajnë me yjet. Duke parë dhe foton, shënoni përgjigjen e saktë.